Haide, băia, her! Pufe! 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 Scăde-mă! Tu scome puf! Comor! Nu, în șpit am scome puf! Ia! Ani comor! Cum te să ceri șpit vea? Ce știu, știu comor! Ia, ia, ia! Tu scome! Nu că kem net metro, nu pe anda adete ce soi. Ani, ani, po, tu. Nu bine mă stai nale. Tu co, co adete na. Tu mă me puf sco. O cri comor. Cu duș, da. Bis me nai bon ni ner. Oi nona ja hiri, së ti kisi gogel, ato dhe t'ja hiri, që po e let vogel, ato dhe t'ja hiri, që po e let vogel. Ani o ja hiro, di lek qire honen, a e po te zoro, që pe martë nonen. Ani o ja hiro, his më zban hesape, se martë ve nonen, shumë ke bose vape. Nona ja hirin, u shkurin me toje, se për mu martuo, shumë ka pos nevoje. Se për mu martuo, shumë ka pos nevoje. Uh, mare zat nije, pasha zotin ne kinonen, os me ko atije. Pasha zotin ne kinonen, pos me ko atije. Haide, nona ja hirit, haide! Haide, haide! Hop, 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 hop! Haide, Zafin, haide! Haide, Zafin, haide, să-ți ca o să hinta njon! Aha, shkune, Zafin, cu e, ce ashtu, Zafin! Mă sucărit! Ismi, haide, po, haide! Haide, pas falim nerës! Haide! Isola, isola, haide! Isola, ta shikuhen! Isola, isola, isola! Bani a për haje dhe këtia, haide! Haide, ti e ruje, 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 si si te bollit, haide! Oja, hero! Haide, kësajda, mur! Po, po, haide! Po s'ko n'aj qenë për në habrë, burë! Ja, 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 s'ko, s'ko, hajde, hajde, hajde. Marabo, burë. A mundun. A jesh të fësi. Marabo, a mundun. Valo, a shka dole. Unë. Nam s'ka jeti. Unë gjë brëti. Qëta të pak jeti, ja? Marabo, që shi, shi. A jesh të fësi. Mata las de lache a ta familie. Mir, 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 mir. Ani și ce? Valoi ca dore. Na mim, și nefsi. Petrat. Pohaloim ca pak. Mir, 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 mir. Că o comoră e? Op, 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 op. Ce chiar dit în pone? Și zi acum la aer. Mir, mir. Mir, mir. Pe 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 știm, pe știm. Să mă bun. Pe alo e da os. Po, po, s'kem shumë e bo, po, po, jo, ani mirë, që shimë, mirë, rahat, shnesh, me familje vetë, po, po, mirë, shëqë, ani mirë, shumë, mirë, shëqë, që dullë, që shkoj ke po, na, muni ka përsytë, po, bre, po, bre, po, bre, po, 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 bre, po, po, bre, në gjetëm lumë, aj dreqi, po, bre, nita, kishko, keqë, po, bre, po, bre, po, na, qënën, po, bre, në lumë, e tani a rahatu ta, rahatunëm, rahatunëm, ani, ani, s'ka me bo, qasi hoqë, shkon, na kemi, ne kemi marrë kështë për të mirë, po, na dulë. Shka s'pa kota, jashtë që shi ki punë të atje në Gjermani? Mirë, mirë, në Gjermani, mirë, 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 atje, mirë, e kemi një firmë atje që tu. Ndru këtë edhe këtu e kishe i firmë? Edhe këtu e kemi, po, edhe këtu e kemi një firmë. Ani shqyqyrë, që shpa të hecë punë e rënë? Mirë, shumë fanë dhe, mirë, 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 ka dhe zotit, mirë. Ani shqyqyrë, shqyqyrë, zotit kalon djem për mase, shpia ju kalon bëlle, pasoni ju kalon bëlle, pasonia ma mama kur e lën e vlodin e mirë jaran. Po po rrem bre ti kumar. Po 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 valloj na bre kumar ja her na or me pun pak. Na sta jena gut pak si thoin po e pom tash sëshme edhe ti spaki vakt ata me rvesha ja. Tash do të më hes për Gjermani, deka dek, po po do të më me xhall deri. A unë çashtu? Po roj çashtu. Ski çore. Frekum ka dek baba bre tash. Mani me punu, pa po nu skiqore që thuin. Po, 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 ja, ja. Na shta keni pa, po, qashtu, qashtu. Edhe me kitë komoren, to kujtu të e bo laf. Po, shpikqyre me tash. Tash, plesht e ke po, nuk po kanë vetë mikqyre. Ja puna, ja, jashtë krejt valoj shkundri nia që thuin, komoren. Edhe... Ho, ho, kësh në unës mi dollë, duhet? Duhet mi dollë, pa mervesha ja. Tash edhe me shku jashtë e me lo krejt në shpis, po kokë është e këshyrë që thuj. Qashtu, qashtu. A unë qashtu? Qashtu, qashtu, s'ko kështë e këshyrë. Keshin edhe kajshia që thuj. Qashtu, a i ka vizë nona, da me morë jashtë a jua. Ja, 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 se ko, ja, se ko. Se ko, a? Me shumë mja bodi. A kiku në le këtu, a kina ja ka bo në i mi gjallara, në i...
këj shia nëj. Oj, veti nuk e këshyjo, a komorë. Po thua, mire ka komora. Pa shazotit vetëm pe këshyrin. Me shfort të drehqe. Qa të bonorin mire pas ke bokshtër, mire që ato të qenë pak. Se shuhet shumë latini. Pas ke tuke, sene, komorë. Si janë gjithë s'ka forë. Sti, valoj, kesh ka kon, po shëqër, qëre nuk ketë vje babaki, komor. Mashallah, komor, mashallah. E di, po... E di vishë ade, erdo me bo laf, ade njeri, me të nimun, ku da me lonë, me këshyra, dhe se... Tash dimen, mi jam shelë nanës deren, e me lonë vetë në shpirë, valoj, komor. Shumë, kesh në ka... Kesh në dinoja, me morë së në merë. Kesh në ka kon shumë, komor, po tash të të me këshyrë, me amon të qysh. Kesh në ka kon shumë. Do të me këshyrë me apo dhe qysh? O, hokë është në nështë të një delë. No, në nështë jo, valohi. Na e në orë pak me punë, komorë. Me kitë komorë, se... Nështë e në gutë pak, po edhe te nuk po ki vakë tjaranë, se ta është skiqore pa hejtë për jashtë. Po, la... Mi jam shelë gëjnë holë kjo. Po, komorë, hajde se... Gëjnë mirë se... Kemi përvojit. Na, kemi full... Me këjshin, kemi bo plan, kemi bo men. Ta dojmë të miren që thojnë. Që ashtu më valohet. Mi jam shelë gëjnë holë kim, jaran, ti dohet me rahatu në onën. Po thua? Valoj, po se me quë me lo vetë, mi jam shelë dherën të keshë gjinja. Janë e bërë. Morë e sot. Pak shpejt, bre të qysh se këna posë babën adisht të ashtë në onën, minaj me martu, dë qysh. E, të ashtë... Morë e sot! Morë e sot, komor, se që të ashtë ti... Na do të me Ja po diçku se ka bo do vjetë, ka bo do vjetë, do të menon diqysh për mja bo një të mirë nonës mja bo. Këshëre, shka po të tjaroni. Ti ki pa provoj ma shumë. E di. Kemë respekt për ty e për ty e ma shumë. Nonën tonë në në gjuhmi, nuk ko bashkë e qitë në pashtë. E që shtu me komorë, që ta mërmenja, na është e. E, zotit do, për e qëtë bre, në rikëllë. Komora ke që kjo nona? Po. Valoj, komor që shke poshë me që kjo me kon plok, jo? Ja pa komor më zmaj gora, valoj. Ma komora jem se hu e bohash pa shazutin. Po thua? Valoj, po komor, edhe na i kem darane, na që doket plok, komor. Po. Të marë ty edhe komorën, him, ja bojmë një test, që është, i ka ka përqy vjetë që sosht për marë test, E lombur, shkëritëm që thujtë, që është për martes valohin qofë e ki, për të këtë zakomorë. Ma vetën dy jonë. A po mërvesha jo. Anë. Pja bojmë një tes burë, që kjo është dhonëri komorë që pëdojnë me... Që kjo? Po valoj, djemë diko jashtë krejtë, i ka dek të aksherat lisë gruja që thujtë. Burimirë së dush, vetë ka dush që thujtë. Mirë po dojtë. Pa këza burë nështë për... Që ta janë matëhojre që thujtë, edhe 2 metra të alinë surat, sen zdvynë. Na tre kënë të pretë dhonëri, që ka ka përqy vjetë komorë, asë nas jemë me të mushtua, pa mërvesha jetë. Aja në ka të zënë vetë. Po, qërë komorë? Bire dhe herë në unë. Në ta këshyrë dhonëri. Ti e di se këtë janë të marshme si këtë një herë, dhe për interneta e sene nuk mujnë me komuniku, edhe pse dhonëri ka TikTok e Facebook e gjithë hakeri apa, pa mërvesha jetë. Aja. Po, bire në unën, Në ti merë sukat, e këshyrë dhonërin, nëse i pelqen, e vesmi. Atë ka pelqy, nëse zbanë zonë, është po komorë, që shakon gjithë. Ja poftohërin. Ja poftohërin. Nëse zbanë zonë, dhije për po. Nëse thëtë, jo, ti në rrugë tonë, në antonë në burë. Shko thërë në onë në dhe herë bre burë. S'kem shka me të mushtu ma shumë. Mështë dhje keqë burë, se baloj s'ta dojmë të keqen. Me kon keqë nuk shtimën e komora. Jo, pasha zy. Ha, on Qush me të rënë? Hajt, komore. Në rrasë asë një thamë njënë. Mësë për jarë dreqët. Mësë lemë për jarë dreqin. Ngok nejtë. Rihërtë se porës t'i këthejnë. Drejta u pak nëre që ka kuqin dres. Qërën sy, hej, haja orën. Qyshin a morë vesh? Haja orën, rapë, do këtë tipë. Qush të herë, komore. Hajt, që po vjenë? Hajde bre, komore. Hajde bre, komore. Hajde bre, në ikëllë. Vade në ide, vade. Vali, vali ti. Hajt në oto, shenë mërë. Mashallah, komorë, mashallah. Komorë tash në kamet veç me vetë,
Un katër sy që thoj, në bof bollet, me së bof shtëfkushmi. Na, ja, ma qashtu më kumor, hajt. Hajt e kumor. Hajt. Kumor! Hajde po. Pevesëm në rritlen. Po. Qysh është adeti me t'vjetra. More sona në gjimi, këto e kam në rritlen, ty t'kam kumor. Babën ta kom gjoht, po, që thojnë. Po, po. Në rritlen, tri herë është adeti me t'vet, me në u kujtëm, atë pëlqej lëndri. Në rritlen, atë pëlqej lëndri. Në rritlen, atë pëlqej lëndri. Komor, ja sa me ku du? Spazhe ta spuas ju, pe këshyrëm tash për punën e presnis që t'ka... që t'ka me t'marat që pëthu i koda vjetë e sene, nuk je masna me t'lendu ty me t'a dosht keqen, as vetë zbo me hora, o qashtu? Ja, qashtu, ma komor... Pe vesh mi kume, pe përgoj ma ponin që thujnë është adet i vjetër me hënën që thujnë. Në rikë la ponin mirë. Mhm, po më në përmara. Ponin e shumë mirë. Vëllaj mirë për një komorë. Vesh për këqyri, ajko krejt dhamë të komorë që është është adeti edhe s'kep shka me të bo borë. Ja, dhamë, dhamë të në këqyri. Për këqyri dhamë që thojnë. Për gujë në rritëm, banë a, ma shumë, vëllaj me komorë, krejt dhamë t'i kohë nartë e pushtë. Po. Me që ta dhamë edhe një porë fëmi t'i krynë komorë. Po. Mu më gumue që është e na i banë për hajtë e nuk e zgotë ma shumë. Ane, ane, veç thrit jes do më bërë, se kam pasurit mave, zdo më hinë hise. Po me nëmës me ta bërë, një do të vogën me ta. Ne sem, po nonën merë, në ta merë, që ti përqenë nonës, në ta merë. Për haj kuftë, komorë. Për haj kuftë. Haj paqë. E, vërë, e, vërë, halal, e të rikë mirë. E, i shola. Ani, ani, në rikëll, haj ti anë, pak si kim do lofë. Ma fa halë, edhe herë për hajtë. Hajtë për hajtë. Haj paqë. E, i shola... I përqen shneta, komorë. I përqen shneta... Se edhe në vrejshin, qefe i shere, e vëllaj i kishe një hapë me në parë. Po, po, po. E që shtë vrebur sa dhe babën ta këmë gjithë. Hane, hane, hane. Zapin, për hajtë kuft, me së qëra vesh. I shola e që fërë i bëja për hajtë komorë. Zapin, e shola të rasin... Hajde bëja herë, shumat që gore. Hajde për hajtë. Jepja që të. Për hajtë ku. Kuna me të një kërritë. Për hajtë, për hajtë. Kundi të të komorën dhe ti. Për hajtë. Rritin komorën. Jepja, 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 jepja. Mirër. Mirër. Pufe! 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 E, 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 shkajte mu. Këtu s'ko me puth. Komorë. Unë, në shpit e më s'ko me puth. Ja. Ani komorë. Kur të ta qënë shpit vetë? Qysh, tu, shti komorë. Ja, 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 këtu s'ko me puth. Nuk e kem jetë me të rënu, po janë da adete që thujnë. Ani, ani, po këtu... Me knu, bëje me s'najnale. Këtu ko adete të na. Këtu me puth s'ko. U kry komorë. Ku dush në da? Vish me nëjbo një njerë. Hajde për... I kem da adete, kem qef mi knu ka pak. Na shtas dje mërzi. Ani, sone po shkoj... Ja e që të rre komorë, kem qef me të pak. Po, vëllaj, është adete i jonja një ka, kem qef me kënu është një faradetin, është ta zgje mërzi. Për qëllëm të mama zhongin. A, më sta një komor. Uj, nona ja hirin, së ti kisi gogel, ato dhim t'ja hiri, që po e lënd vogel, ato dhim t'ja hiri, që po e lënd vogel. Ani jo ja hiro, dhe lekqyre honen, a e po të zoro, që pe martë nonen, a e po të zoro, që pe martë nonen. Ani o ja hiro, quen që ti kite, a e dirshka ka jek nona, o ty e të trite. A e dirshka ka jek nona, o ty e të trite. Epa! Ani o ja hiro, his më zban hesape, se martove nonen, shumë ke bo se vope. Se martove nonen, shumë ke bo se vope. Kjo nona ja hirit, u shkurin me toje, se për mu martuo, shumë ka pos nevoje. Se për më martuo, shumë ka pos nevoje. E more ja hire, uh more zatnije, pa shal zotin e kinonen, os ne ko atije.
Pasha zoti ne kinon, pas me ko atije. Hop, hop, hajde. Hajde. Hop, hop, hop. Hajde nona ja hiri, hajde. Hajde. Hop, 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 hop. Hajde Zapin, hajde. Hajde Zapin, hajde sa kao sa kintanjon. Aha, shkone Zapin, ko e, qa shkone Zapin. Me su karit. Vodja u kry. Tesha sene s'kem shka me nëzirë komar. Naj ban për haj, edhe për morëm kësme. Hajde, po hajde. Haj, pash falim njerës. Hajde. I sholla, i sholla. Hajde, i sholla të shikuhen. I sholla, i sholla, i sholla. Banja për haj edhe këti. Hajde, ti e ruje, ruje, ruje si sytë e bollit. Hajde. Nrikil. I sholla e për qeshneta. Halo, shtë iso me djoll. Hajde. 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 Hajde bre, hajde komore, valla, hajde për të mirë. Hajde, bre, bre. Presurja, kërë të më punë. U, valla, komore. E, që shtë bre, bu. Kalemi në kërë qipë jo për në kese. Kalemin? A, do në vërgjina? Po. Alo! O, kalem! Me të po për 2 minuta, me ardhë që kam ke bom, ke marrë qafë, ljope e keqe, a je bre normal, kejtë ke rejtë, zotit vrafë, ty e dhe atë ku marën tanë, të rejtë ju panolë, jo është barës, jo ka tomël, sa du, ku mërë edhe barës edhe tomël, po qysh, o më habitë se. E ka aldoj që ma ka ty dorën. Ha? Ma ka thuj dorën, ljopa. Miri sa ka thuj dorën, mu, qëtë, kur të veshëm se, kej të lidhëm të zahroja. Dë fesh, thuj, dy fishin e dy fishit. Mërë ti mire ki, tre fish. Katër fish. Po, ha? Po të pres, hajë. Po, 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 që e hanë në drejshë, që e shtë të komen burë. Në e që shje? Po që shto të nëzën taksirat me hile. Qëshje miri? Qëshje që shpam që dorin gjeps? Ko, ko burën fojë, se se pas në dik një apru, ka i soka i një shkabilin e? Në, qëfar soku bre? Pare, pare, ka me ke pru pare. A di qka na ke boti? Na ke një mu, na ke një gjitë dorën. Ka dal burë, shko ba, kërën mina, shko ba burë. Në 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 ke qitë. Burë me në e që halloj si panira. Se pas në i sa kjesi, kom pas ka me, thminja pa kanë lëngduj. Pan mina kërra burë, shko po kështu? Jan mina, na ke dhonë ljope dhe keqe, e ishe 30 ajo, që t'ke shkenëm, as borsas, tomelas, nuk i bëj ke ku gjohë një zbre. Pa shë zotin jam të dyshu. Që është jetë të dyshu? Mësë një rej burë në mërzveti, e ju je noti me dojnë nga zeti e leni ljopës. Vabaja. Edhe ti atë ljopë se sy t'i kom parë, që të mashtu si... Ljopë, bashta kom do ljopën. Ke bo be rej shumë atë komorën tonë. Pa një në sënë të garantaj për borës nëjnë. Qfar borës? Qa ishe ti qfar? A ishe borës hiq? Po punë e zotit nëjnë, zotin ja kena qëshu. A shu në të sërpëzina. A ditu më fejshë kumarën, ta shë qëllin ja ke qëshu? Po kumarën shku atje pa qëshu. Shka u bo kështu me gru burë? Shka u bo kështu me gru qeqa i kata? Vrashken! Pa ty burë, kështin e kryt burë që... A ljo, pa për funim ka shtim. Ty! Mo! E na imi për mi. Kryt ka e hangër kjo burë, ka? Me kry po mbërën. A, kina me mjelë! Po? Tu më nuk me mjelë, po ne akum ka viste. A e tranun e ma? E po... Gruën, ma të mire në Balkan. Po? Ma të kishme në Balkan, s'ka ne ka pljopër për viste. Pa e në menti po shalore. A jam qëtë ke ftyrë, se më shëjke me besht. Me besht, e tani burin e tja ka viste. Po i plash ka tja viste se më sakatoj. E ti besën ti burin me lot e viste. Që që po të thamë? Ha? Lejti mashtrime tua, fjallët e tua. Ti edhe komara. Po. Harët me shku me mi këthy mini herë. Jo nesh! Edhe kome të që në përësi, kome të pa ditë që ma këdhon ljopën me 100.000 probleme. Pasha zëtër e më qenë policimis po të kanë zëjtë. Ha. E kam një fanpage me 100 kërë. Ha. Pa të qitë nga zëtë me thajan rejnë e zëjti nuk e lo. Me 100 kërë që hausë e kërë? Po, se mas pari ljopës dhëtë me të picilës anë e kënë jenë. E djatës. Shmajtë
Mi-a qik ma shpore pa këta gji, edhe këtë shere t'i kokës, se si ta prek të bishti, ekspedat që shkellëm një hëne. A po, a? Po. A unë nga, shkon edhe mi djenë parët me një herë, e merë këtë lopë, që sa nga ka bon? Nëjëm. Na në për spitale, pasha shere i mashtrimeve tua. Pasha zotin, nëjëm, porët. Zotit ma rrëft. Porët s'kim, ha? Janë hargju, edhe që shte e kimna. Ma kini bon me parët? Kompenzim, që ta mërmenja me dhëllë t'i shka malë, mund me në morë. Se pashpa, për pare... kompenzimi bre, qysh bre i shka menjave që pjellë për keqë. Qka kompenzon ti? Kjopëm t'i shka tjetër me në t'lupës. E vinte dorës që u shka, nuk kemi çka zgjosim vllaf. Ka dalë. Ja, i kam vist dy llafe me ty. Ja s'ka dy llafe, as tre, as. Çfarë po do më dalë me shkurt? Pa e kam. Çka po dan? Pa e kam. Ja. Pa e kam. Çka po dan? Lupën dhe të vëna kushi. Po. A ja bash për çit punë me apo kujt nuk ngrohme. Çi e nxër ti grus më se hiq. Aha. Çi edhe të vëna e shes se ma kthej pas gjatë gjoj ka myt. E jam ja 13 tash. A ne çka po bëjmë tash? Çi ta merr mendja më e lupën që tu ka mërzit gruja, a dit. Që jo për ta bini dhe i burë, është me li. Po une e kisha kish majt, pa jo për më qenë në mungës. Ja s'ko bështë, që i përkuhi me kopë me kojtë nëmën. A jo, a? Ta shta bini me. E, mija. Prit t'i shikon, pështila diqysh është me li, te mani dhe t'i pedin. Mi brije për të. O, do më mërgji, do më mërgji. Hemi e i E lidhëm përse, s'pa ka pare. O, do më gjetë mu me juve. Nuk po ka pora ne, po është po. Unë vije marr lupën. Shka ti biri parët. Pore s'kam ne. Këta bini edhe i kompenzim. Shka ti biri parët. U kryne. Haj. Pritëm që tu. Haj. Po mis me dy shurë dhe më ty diqka. Ku po të dhe ma shumë? Gjithka. Dora po më dhe mas pak ti pra. Në valdohi edhe mu ku pe prej ku po më dhe më do këtë ma ka të gjistë. Po bëra mu, hajde, a ma këri dhe i mirë, mirë e këri dhe i dhe zëpër. Ka he ka dalë me sumelkonë që po asi, go, ku t'ja qojmë na imit me s'fëllë sen. Jo, jo, ma stavë. Le mua unë e flasë, vëri pëshire këto të të. Haj, ka he ka dalë he me sumelkonë fërë. Pa probleme, le, rrëna ha. U këri bojë. Kale? A, këtë rulluj, ke grosh prejti, ke grosh të cilë. Jo, burë, jo, së përë. Shë së burë, au, e. Burë, në paske bo, burë, me gëtë. Qile, qile, qile. Pas në sija qaj bashkë që ashtu na imit, bile pa. Hajde, bo, hajde, bo, hajde, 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 Për botë! Qa është kjo me syza? Me syza, kështë. Për botë, qërë të farzuje ne. Vetë këqyre! Dhim ke pru. Dhim ke pru. Zonin pak se ja qite vesh, po mdo këtë da me e gërsu. A është me e një shëmiria? A? A që për do këtë? Qërë zoj këka, me e një zonë e jo kërë. E, që në jenë? Qa me i bo kësoj? Qështë i rapi vjen. I rapu. Qëfar parfum ja ke qitë? Qështë, me së do marak se nuk janë i pësohet mund. Na po, a? Pu, valohi. Mirë, do me thonë, ti e ke pru dhim. S'ke pru pare, po e ke pru dhim. E kom pru dhim, me e letë është me njëllë. A që e të qumësht kjo, a? Pu. A mu i me prëmbu për kajtë? Dhe ma një tazë për ti djallë. Hajde, hajde, hajde. Ama që komora ma vjetë. Që veç ja prej ku gjithë. Jo, që koze, komora. Ma e letë është me po zëri kjo shkelëm shqetë mi. A jo, e bishti ku e ka? Ja kemi prej, na im hotërë që me smetar osë fyrës. A po? Ma letë e kiti pëndë. Qumës qëtë, a? Pu. E pse i ka vish dy? A, dhe ja dy i ka. Tu të mi pas katër? Jo, vëlla që hinë gëgje, shkruje... Po në e katër ta kena dhëmë? Shkruje hinë gëgje, shkruje dhe ja më rehtë që ti qëtë katër gji, unë e ta foli. A po, e? Pu. Dy i ka, ma letë bëviri. Me kotra të loshet banë, dërshë për shkoqyë. Qysh me mjerë këto, ku është e kruja jo të shqipnisë? Ta shë tiri, një bëjnë na e më ke ka, dhe pedeja këmë thëjtit. A pedet? Kërë të shë zërë, po. Edhe të brina do në verë, banë bëtë. Pas, o bo, bo, për natëm një dhe të komërshin të kapa për brini u thëjtë. E, mirë, mirë. Po, me po zërë, le. Po, s'ka dhin të bjenë. Po, që pja vlodhin, ta shpe tiri dhe kërë, Po, po e rrë! Shë dhe grume kam që atje se paton shkeske. Oj, ti grume! Po e rrë, da e rrë! Hajde, hajde! Hajde pëse e mirin që shpire dhe rrë. Qyre, qyre, kjo është Shqipnis me shtarë fustone, edhe kjo të marë pjesë në dalavere. Po, ka të zemë e mirin që do të mirin. Ma, bone dhe ti si ka, të më verë gjithë. Se mirin që ka ndonë mirin. Ma, thynë, ma, thynë. Po, jam shumë keqë me ty konda shumë, po në mirin me shumë. Atëherë neve për Marlete kemi dy gjirë.
me qënë se a ishte me probleme. Qa u thykë shumë tjerë? E këmë su në e qështë. Po, a? Valoj, po të keqë e pas këmë su, po haj. Mirë, lehtu. A shkojnë? A? A shkojnë? Mora s'ko? A pjanarëm, a letë në i bjen parët? Ja parët. Vesh parët. Dita në mirë. Që bërë mirë? Ja, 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 dita në mirë. Shka i bjen parët? Nuk i bjen parët, më së zaset me muën. Mi marë dhe vinja një avë tamë, soj unë me jetë. Ja, falim i ndiri, shumë ditë në mirë. Au, në e.